prisja këtë reagim. Që tishtë aji momente. Tani, do në ndimoj pak regjia me videon, sepse është bërë arditi, se të që është pak lajmë më vete kë, sepse është bërë arditi viral në gjithë botën, do e kemi atë videon. Tani, e para një më tërgoj, ti takove një këngëtare. Do më dhe një idhe një këngëtare, pëse s'po e them, s'po e zbuloj për publikun akoma, idhe një dhurat një këngëtare. Është më shumë... Një simbolik. Po, simbolike për ato, edhe ju bo shumë qefi. Ajo është simbol që është më e mira të gjitha korave? Po, jo, edhe... Ajo është në kuptimi? Ajo vajza quhet Dhia, po Dhia të shkjo është në kuptim shumë të mirë. Oke. Edhe ti idhe dhin dhis. Edhe unë i dhash atë... Idhe dhin dhis. Po, është një... Një kec. Ja, ky është momenti. Është një kec si i blerë. Një kec i vogël, po ky është një nga fotot. Po, është një kec i blerë ku blien kafshët, nuk është kec, është ratë. Nuk e vodhe? Jo, është ratë që marrë në shpi. Ah, oke. është i mësumë që të marrë në shpi. Ja, kjo është video që ka bërë namën. Që është e ashtë që, të një, parë njërë që mos të habitet dhe publiku. Ajo është këtare e famshëm, po ti me gjithë meritat e tuja muzikantë dhe rëper në qefin tatë. Në qefin tatë. Në tërgo pak për ty një. Ashtë që unë rrinë Itali, kam studio në atje, jam producent, jam muzikant, bëj muzikë për vetë e për tjerë, edhe kongën e fundit, që shkojmë aty ku kam arritë atje. Kongën e fundit që publikova, kam marrë një telefonat atje në Republikë Dominikana, ishë një të interesum për mu, kam bo një gjirë shumë të madhe në televizionet atje. Oke. Kënga është bërë virale në Amerikë Latine? Po, gjodë në për diskotekat më të mëdhaja, në për kazino, në për qendra masajji e tjera, në radio. Se është lojë muzikës? Po, në radio, kënga ime në gjodë në radio atje, edhe, ndërko që isha atje, bora dhe këtë gjestin këtu, edhe pas ti gjestit, shpërthem bashkëpunimi, besoj. Po, ka marrë shumë kërkesa për bashkëpunim, disa i kam bërë, e disa i kam proces. Oke, ka ndryshu jetë, dhe më tënë? Ka ndryshu komplet. Ka ndryshu e shumë sa që më ka alon rrugë me ikë shumë heret. Tani, unë e di nga kolegët tanë që kësaj gocës, pasi i dheti këtë kecin, kanë fillu i qëjnë fermën e kafshëve këtësit? Po, bas me, ditën tjetër i kanë dërgu si kafshë tjera, edhe këshu është bo si trend të shi, nga që e hapa unë edhe është bo si trend. Edhe jam i lumtur që kam hapë si ti loje. Vetëm fermerët shqiptarë janë mërzitur që s'po i dhuron njëri kafsh, gjedhë, lopë, kështu gjëra, shme gjëllatë do vi edhe ajo ditë atyre. Ti nuk më dukesh...